akti I fundit me Slobodanin e ri, Aleksandar Vučićin, është një thirrje për adetarin e çdo shqiptari kudo që ndodhet. Ky ka shtruar Shqipërinë në një vend tepër të rrezikshëm për kombin, për të ardhmen e kombit, duke përdorur pushtetin e tij. Ndaj dhe duhet I përgjigjemi në mënyrën më të fuqishme. Në mënyrën më të fuqishme dhe unë kam besim se do I përgjigjemi. Data 12 është kryengritja e radhës. Ftoj qytetar shqiptar në të katër anët e Shqipërisë të bashkohemi kundër kreut të kësaj organizate kriminale, por t'i dhanë përgjigje merituar për vjedhjet e tij dhe për tradhtinë e lartë kombëtare që I bën idealeve europiane të popullit shqiptar, ëndrës europiane të shqiptarëve për të zënë vendin e tyre të merituar në Bashkimin Evropian.